Ditët e fundit kursi politik i Kosovës duket se është futur në një trajektore pozitive, të paktën në arenën ndërkombëtare. Vota pro në Këshillin e Europës, frika shumë e madhe e Serbisë se Kosova po njihet tashmë dhe do të jenë të detyruar ta njohin edhe ata. Të gjitha këto në një farë mënyre japin shpresa se çështja e Kosovës po merr një drejtim, por garancia më e madhe mbetet Amerika në këtë rrugë dhe pikërisht këtu. Politika e brendshme ka akuzuar Kurtin se tani që do duhej më shumë se kur partneri më i madh. A i po i fto këto marrëdhënie dhe në këtë moment politik opozita kërkon edhe zgjedhje të parakoshme. Për të shtjelluar këtë çështje, sa të jashtme aq edhe të brendshme, ne do të bisedojmë me politikanin e njohur nën kryetarin e LDK, zotin Lutfi Aziri. Zoti Aziri, ju falenderoj që jeni me ne sot. Mbrëmjet mirë nga Gjilani, falenderoj ju. Duke qënë se po flitet për zgjedhjet e parakoshme, si e shihni ju situatën? Ka pretendime se vetë Kurti po i provokon zgjedhjet dhe se po përdor opozitën? Mendoni kështu dhe nëse do të ishte kështu, përse do i interesonte kjo strategji Kurtit? Falenderit, keni drejt në pyetjen tuaj, sepse zoti Kurti në vit zgjedhor, sepse deshtëm apo s'deshtëm, ky vit është zgjedhor, po flasim për shkurtim mandati, disa mujor, dhe zoti Kurti duke e parë një raport që Kosova sa të ka me fëqinit e saj, me NATO-n, me Bashkimin Evropian dhe në veçantim me Shëvan, dhe dështimin monumental që ka shkaktuar politikën e brendshme, natyrisht që ta Kurti si një kurt politike duke kërkuar një konsenzus për zgjedhjet eventualisht zgjedhjet e hershme mund të quhen në Kosovë. Dhe kjo bëhet për faktin që të atrakton një kërkesë zgjedhore e cila mund të lexohet për votuesin, për qytetarin e Kosovës, si frikë nga zgjedhjet prej opozitës, e jo prej partisë që ka shumicën qeverisë, që është partia vetëvendosja dhe pjesërisht në koalicion me disa partitë vogla që përfshijnë edhe partinë e presidentes Vjosa Osmani Sadrio. Duke vendosë këtë kurë politikës, do të Kurti dëshëron në zhvendosë vëmendjen nga politikat e këqia, nga vendimet e këqia, dhe nga lajmet e këqia që përprodhon sot Kosova. Dhe natyrisht në këtë agjendë kemi një dritë fund tunelit, nëse mund ta quajmë, është antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës. Drita e cila mund të fiket nga zoti Kurti. Nëse ai nuk shkakton rezultate të prekshme në zotimet që ka marrë ndaj shteteve të Kuintit në veçanti, takimi i brendshëm me presidentin ku ishte prezent edhe kryeministri Kurti me shtetet anëtare në nivel të ambasadorëve, nuk është prezidentës për kundër një zotimi me letër që krerët e institucioneve kanë marrë karshi antarësimit Kosovës në Këshillin e Evropës. Kjo antarësim është jetik për Kosovën, është një lajm i mirë që duhet pritur, dhe që opozita është në angazhim. Ne, si LDK, jemi pjesë e delegacionit parlamentar dhe jemi në lobim aktiv në shtetet anëtare të BE-s përmes Partive Popullore Evropiane. Por lajmet që ne i morim edhe sot nga Brukseli ngrejnë shqetësime edhe në Prishtinë, sepse ka mundësi që të kushëzohet për shkak të sjelljes së qeverisë. Cilat lajme keni marrë nga Brukseli, zoti Aziri? Lajmet që vinë disa shtete anëtare mund kërkojnë që Kosova të shkakton rezultatet prekshme në imratimin e statutit të asociacionit komuna me shumicë serbe, një draft evropian që përcuhet nga tetori i vitit kaluar, i cili është në tavolinë tani më, dhe i cili ka mbyllë ciklin me tacun negociatave, apo aja që në negociata është sujtën komentet e palve, që nuk kanë shkaktu ndë një ndryshen të prekshëm, që është një dokument që Kosovës i shkaktuan preokupim serios, që mund prej karakterin unitar të organizimit kushtetus që sot e kemi, që në qoftë aji duhet kalonë për kabinet qeveritar dhe duhet të merë miratimin për kushtet të qëmëri nga ona gjukatës kushtetus të Republikët Kosovës. Këtu ka ngecë, nuk kemi një vendim qeverisë dhe nuk kemi një procedurë që gjukata kushtetuese ta trajton, sepse ata nuk ka subjekt trajtimi nëse nuk ka një qëndrim qeveria. Zoti Aziri, por nga qeveria kanë siguruar që asociacioni nuk do të përfshihet si kusht sa i përket çështjes antarësimi. Do të thotë kjo nuk është e vërtet? Kjo nuk qëndron, sepse në mënyrë eksplicite, në fakt, raporti
i raportuesës Dora Bokajernis nuk e kërkon një rezultat, një akt të themi të qeverisë Kosovës, po kërkon një proces garantues. Në nënën 39 të këtij raportit, përmendet në mënyrë implicite thuhet që duhet një rezultat dhe një monitorim dhe një rezultat i brekshëm nga ana e shteteve anëtare në raport një progres që duhet ta shkakton qeveria. Dhe tani kjo po diskutohet, sot e lajmi më i ri në Prishtinë thuhet që Gjermania është njëra prej shteteve që mund ta kërkon këtë pozicion të ri. Dje ka qenë një delegacion francez në Beograd në Prishtinë i cili është interesu në procesin për andarësimit. Serbia ka ndërtu një mekanizëm, një ofanziv diplomatike të pralajmërume me bo pengesa dhe me lëbu kontrasaj, që do të qofë ne i demi të e realizu një mundësi mungesën e Rusis, dhe radës rusë në këshillën e Evropës, në mënyrë që me realizu këtë drejtë që Kosova tani përvuan. Ajo që në Prishtinë duhet me thonë të vërtetën është që kemi një qëndrim tjetër që kryeministri e paraqet për konsum të brendshëm, dhe kemi një qëndrim tjetër që paraqitet nga ana eksponentëve të qeverisë në raport me BE-n, negociatat në Bruxelles, apo edhe delegacionet tjera që vijnë në këtë format të negociatave. Me që e përmendët, zoti Aziri, si e vlerësoni qëndrimin e zotit Kurti dhe të qeverisë së tij sa i përket dialogut? Ka pasur një takim sot i tretë për çështjen e dinarit, i cili nuk ka prodhuar asgjë, ashtu si edhe takimet e mëhershme. Si e vlerësoni qasjen, duke konsideruar edhe pretendimet e qeverisë Kurti që çështja e dinarit është një çështje teknike? Zoti Kurti në këto negociata ka bën një veprim që do duhem i përshkru si një hapë para dë mbrapa. Tani edhe në raport me dinarin si mjetë pagese nga Serbia për komunitetin, për grupin e komunitetit që janë përfitus pensioneve dhe skemave sociale, e ka kompromituar në të nësi regulore në Bankës Qendrore të Kosovës, sepse hapi i mbrapa ishte që nuk negociojnë, fillimisht hapi para ishte që nuk negociohet një rregullore rëndë të pambarur nga kushtetuese, siç është Banka Qendrore. Hapi mbrapa është pjesëmarrja në negociata dhe pranimi që të bëhet çështje negociatave dinari. Dhe hapi i dytë mbrapa është sot, që si duket ka një kompromis pa deklaruar dhe që një kompromis i tarë nga ndërmjetësi ndërkombëtar. Me thonë drejtën, propozimi inicial vjen nga emisari amerikan, i cilë e paralajmëroj një opcion të mesëm, qëllet pare do të pranojnë dhe qëllet nuk mund të negociojnë shumë. Nuk është shumë dokumenti negociojnë shumë si opcion, dhe kjo pletë që Zoti Kurti tani më ka leju që delegacionet të rishët edhe një aprapa, dhe është që ditësh për të bëhet me tije se qka përmbën fakt kjo të rishë Zotit Kurti, sepse nuk flitet për legitimimin e regulorës, legitimitetin e regulorës në pak, dhe nuk do të lejohet që Serbia jetë mundësi që dinarin bëhet mjet pagesë në Kosovë, por periuda e implementimit regulorës është nuk do të negociuar. Sa kohë do të merë, për dhere sa ka mund të zhjithën Prishtinë për një abat 4 mujor implementimi, tani flitet për një periudë ma gjatë, për një modalitet e këtë reja, dhe që si duke ka të re që mbrapja. Kjo nuk është e re në mendësinë të Kurtin e negociata. Zoti Kurti ka vepruar në gjitha çështjet, fillimisht me kokëforci, politike ka paraqitur një pozicion politik dhe më vonë është të rehek një hapë pas tjetrit prapa dhe ka pranu opcionet që partnerë ndërkombëtar, me qëndi ndërmjetës ndërkombëtar i ka ofru dhe është e kalu situata, por pasojat në besin në Republikën e Kosovës. Tashi, marrëdhëniet janë pikër më të ulët me Shqipërinë, me BE-n, me NATO-n, dhe marrëdhëniet e mira me fqinjet, kjo i përshtruhet krejt për shkak të mënyrës se si janë udhëhesh negociatat në raportin e normalizimit të procesit me Serbinë. Zoti Kurti nuk ka arritur me shtyë agjendën dhe strategjinë e tij të proklamuar në Prishtinë modern, shpesher edhe në media, por kreta e që është tonë në kolore politike dhe për konsum brendshëm, është dështu, është kompromitu dhe temi që pozicion njavë pas jave, dhe Zoti Kurti përfundimisht ka pranuar, por vazhdon me kokëforci të ashet produktin
si rezultat e tij që në fakt Kosovën e morën masa ndëshkuese me impakt lart financiar, ka kalu 420 milion euro impakti i sankcioneve financiare ndaj Kosovës, ka limite në takime, ka kufizime të jashtëzakonshme dhe këtë qeveri po vazhdon të vuan komunikimin mbi bazat të rregullta me partnerët edhe me aktert, me vendim marsit në këto zhvillime që ka të bëjë me BE-n, ka të bëjë me NATO-n, veçanti, dhe Kosova për herë të parë nuk ka arritë me plotësu një kush elementar, ne themi ne nuk jemi në Komitetin e Koezionit Social dhe Ekonomik në Bashkimin Evropian, tani Bosna dhe Herzegovina mori lajmin e mirë për hapjen e negociatave, ne jemi në masa ndëshkuese dhe nuk flitet për kur gjatë jetër, në për në Kosovën flitet vetëm për marveshën Kurti Vucic, implementimi i saj, progresi i prekshëm në teren që duhet shkaktohet, kriza humanitare në thojgja që nuk e kriston, por ka fillu të besohet, flitet, dhe raportit djeshëm i Komitetit Krizave në nivel në tërkomtar, ishtë lajmi kesh për Kosovën, sepse u kërkua që Kosova ta demilitarizon një pjesë teritorit saj që në fakt nuk është teritori militarizuar. Militarizuar është i kuptimin e prezencës e NATO-s. Për të qëndruar këtu, zoti Haziri, për të kaluar pra në çështjen e sigurisë, ka një gatishmëri konstante në veriun e Kosovës, ku herë pas herë shohim sinjale të rrezikshme si ai lëvizje së forcave serbe në kufi, duke konsideruar edhe mesazhet që kanë ardhur nga presidenti Vučić këto kohë, disa prej të cilave janë interpretuar si kërcënim me luftë, a mendoni se ka rrezik real dhe sa e përgatitur është Kosova për t'u përgjigjur një shpërthimi të mundshëm të dhunës? Në fakt, ne kemi demonstru një reagim i cili ka parandalu dhe ka eliminu një kërcënim terroristë Kosovë. Pali njësive specializume të organeve të sigurisë, policisë shtetit, ata burra dhe gra kanë demonstru në koordinim me partnerën ndërkombëtar, kuptohet me qëndime shërbohen, edhe me forcat e NATO-s, duke qenë udhëheqës vetëm në parandalim dhe eliminim të kërcënimit terrorizmit Kosovë. Në e nuk ndryshon, 24 shtatori është në gjarje që Kosovën e ka ndirë me kompetencë që ka kapacitete me realizu. Aja që ne shqiptarët do të kuptojmë kompleksin sërbë dhe të sërbië si shtetë dhe mendësia tyre, ata silën si fitus të luftërave dhe humbës paqës. Është i vetëmi moment kur Sërbia nuk mund cilët si fitus luftës është raporti me Kosovë. Ata kanë umbë luftën dhe po mundohen të përmisojnë me një fitore në pache. Luftë atyre është të fitojnë pachen e jo të hynë një luftë të re me Kosovën. Sepse hyrja me një luftë të re me Kosovën në kuptohen hyrja një luftë me NATO-n dhe ata nuk gëzojnë me përsërit edhe njëherë marsën e vitit 1999. Jo për shkakt Kosovës, po për shkakt asaj që pritet të mendoz, do tjetë një vendim, një salto mortale, e cila Serbinë përfëndimisht do të largonte nga zhdolloj ndikimi në Balkan përëndimor, dhe raport me shqiptarë do të shkaktojt e humin e dy luftës, e cila nuk mund përmisoj në asë një formë. Serbia në mençin e tyre kërcënën, leviz, trupa ushtarake, dhe leviz forcat e tyre, për konzonë në branqëm Serbi, jo në Kosovë, jo për friksu Kosovën, po për të inkuraju dhe për të ble pace sociale dhe politike në politikën e në branqëm në Serbi. Aja që pëndohë me qeverin Kurti dhe Zoti Kurti, është shkaktimi të krizave për tre vjetë dhe raport me Serbin, pa asë një loj arsye në emën të sovranitetit, teritorit, kufirit, dhe këto të kriza që i kam shkaktu, e kam barazu disi Kosovën dhe Serbinë në vend që prodhon kriza, në vend që buron nga kriza dhe kjo është e padrejt. Me të ndrejt e përët... Zoti Azir, ju falenderoj shumë që ndatë opinionin tuaj me neso, do të kemi rast dhe mundësi të diskutojmë herë tjera për këto të qështje ka shtë rëndësishme. Ju falim derit. Falim derit ju, mirë pofshë.